Shikues nderuar, përshëndetje, mirë se vini në intervistën e mbrëmjes në UTV News. Unë jam Alen Xhelili për të folur rreth zhvillimeve politike ditës. Të ftuar në studio kam zotin Kreshnik Collaku, kreu i departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike, njerëz edhe antar i kryesisë në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Kënaqësi gjithmonë ju kem në studio zot Collaku. Dhe megjithëse nuk jeni zgjedhur deputet, sërish nuk jeni as pjesë e lëvizjes për ngritjen e Partisë Demokratike, vazhdoni të qëndroni linjës opozitarizmit në krah të zotit Basha dhe të Partisë Demokratike. E sigurt që i qëndroj linjës opozitarizmit me Partinë Demokratike. Unë të kjo studio kam folur dhe këtë të falenderoj të gjithmonë hapur dhe në sinqert dhe po flas dhe këtë radhë kështu. Më pyete nëse nuk jam apo jo në deputet, sigurisht është fakt. Dhe po, jam i trishtuar, i pezmatuar në këtë gjë. Jo sepse, siç dihet, është një ambicie kujdo që merret në politikë. Por unë besoj se duhet dhe nuk vuaj fare nga kompleksi i etiketimit që shpeshherë bëjnë njerëzit për çdo lloj kritike apo pak në si PD, se shiko nuk ishit në lista dhe prandaj i mërzitur. Jam i mërzitur dhe i zhgënjur, sepse mendoj që parlamenti dhe aktiviteti parlamentar i njeriu që angazhohet në politikë, dhe këtë përpiqem t'ju them dhe kolegëve të mi të ri, mbase deputetëve të ri, PD, po dhe më gjerë, parlamenti nuk është fillimi i politikës, kam dëgjuar shpeshherë ca që e thon këtë. Parlamenti, aktiviteti parlamentar, është, si thua, thuajse pjesa më e lartë, destinacioni final i një aktiviteti kontributi politik të njeriu që angazhohet. Patjetër kërkon përvojën, kërkon eksperiencën, kërkon cilësinë, profesionalizmin. Parlamenti nuk është një vend pune. Sot në mënyrë fatale, totalisht degraduar, parlamenti konceptohet si një vend pune, një vend i mirë pune. Edhe nga ana e zotit Basha? Nuk e di nga ana e zotit Basha, shpresoj që jo, por po ta them, kam folur me shumë njerëz deputet të ri. Sepse është ai që ka vendosur për listat. Jo them edhe kritikën rezervë. E bëra këtë hyrje për vete për dalë te një rezervë që kam. Që thonë që kemi vende të mira pune, marrim këto rrogat të larta dhe tani fillojmë politikën. Kjo është në rast se konceptohet parlamenti një vendi si fillimi i politikës, ky është degradimi i politikës. Parlamenti është fundi, etapa finale, më e rëndësishmja e një aktiviteti. Dhe unë personalisht, patjetër jam në njerëzit që kam një kontribut që nga themelimi i Partisë Demokratike, patjetër me gabimet e mia, me përplasjet, me luftrat e brendshme, me replikat, me qëndrimet e ndryshme. Por në fundit besoj se bëj pjesë të kësaj kategorie njerëzish në Partinë Demokratike që askush asnjëherë nuk ma ka falur asgjë në karrierën që kam bërë. Gjithçka ka qenë e paguar shtrenjtë me punë, me djers, me sakrificë, duke bërë dhe gabime ndonjëherë, duke edhe u ballafaquar në anën tjetër. Por si të qoftë e kam prekur me dorë. Kam patur përvojësime të larta shtetërore, diplomatike në këtë rast në gjatë qeverisë së PD-s. Kam patur në procesin e ngritjes së PD-s suksese, punë voluminoze për ngritjen e partisë. Nga 15 bashkitë e fituara nga Partia Demokratike, 2 i kam drejtuar unë, ju e dini, bashkinë e Matit apo të Klosit. Kështu që absolutisht isha në njerëzit që nuk e mendoja kandidimin e në listë si një bonus, si një dhuratë që më bëj. Ishte absolutisht një detyrim, ishte një rezultante logjike e një kontributi. Dhe si puna ime, në Partinë Demokratike ka shumë djemë të ri, të cilët janë pjesë e historisë partisë, edhe pse në moshe të reja, kanë eksperiencat politike, kanë eksperiencat dhe lidhjet në terren dhe me strukturat, dhe patjetër duhet i ishin dhe fatkeqësisht do t'i mungojnë atyre listave. Dhe unë mendoj dhe këtë e kam të në fare hapur, e kam të në sy dhe kryetarit të zotit Basha, edhe në formë personale, por dhe në ambiente publike, në takime forumesh, në gjykimin tim, një ndër dëmet e mëdhaja të rezultatit zgjedhur të Partisë Demokratike ishin pikërisht kualiteti dhe mënyra se si u përzgjedhën listat. Pra ky grup parlamentar i Partisë Demokratike nuk është grupi më i mirë në gjykimin tuaj që mund të kishte me asetet që ka vetë opozita dhe Partia Demokratike? Po, unë mendoj që ky nuk është më e mira që kishte në dispozicion Partia Demokratike jo vetëm për të përfaqësuar në parlament, por dhe për të fituar më shumë mandates në parlament. Unë mendoj se si defekt dhe si produkt i këtyre defekteve në lista,
ne mund na kenë humbur rreth 10, 12, 13 mandate të sigurta në çdo zonë. Dhe këtë mund t'ja bëjmë, po mbase do kemi kohë ta bëjmë analizat e brenda partisë me laps dhe me letër në çdo qark elektoral, ne si pasojë e mos kolaudimit të mirë të përfaqësimit tonë për lista, kemi humbur të paktën 10 deri në 12 mandate Nuk e dinte zoti Basha diçka tillë, nuk e kishte këtë informacion zoti Basha, sepse nëse ndjekim arsyetimin dhe logjikën tuaj, duket sikur e ka ditur dhe nuk ka dashur. Jo, unë nuk mendoj që e ka ditur dhe nuk ka dashur. E di që qarkullojnë teori tilla konspiracioni, marrëveshje, nuk besoj asnjëra nga këto. Mendoj që këto janë mendje të dobta, të cilat përpiqen të gjejnë argumente kur e kanë argumente përballë. Unë mendoj që zoti Basha ka difektuar në një moment shumë ngarkuar për të, edhe emocionalisht, por dhe presioni politik, por dhe menaxherial të njerëzve. Dhe thjesht ka gabuar. Gabimi i tij kryesor ka qenë në gjykimin tim se nuk ka vendimarrjen siç e ka pohuar vetë. Dhe siç e ka premtuar vetë që nuk do ndodhë më, vendimarrjen e ka kryer në një qark shumë të mbyllur, ose personale o me një qark njerëzish, këshilltarësh shumë të afërt, por pa njohje reale. Pra, në rast se e ka bërë vetë, është defekti i tij. Në rast se e ka bërë me këshilltar, është defekti i tërëve atyre që kanë këshilluar. Cilët ish kryeministri i konsideroi disaster. Po, jam dakord fare me zotin Berisha, këtë pikë. Pra, unë nuk e di kush e ka marrë këtë vendim, por kushdo ta ketë marrë këtë vendim, e ka bërë në një mosnjohje serioze të nervit, strukturave dhe temperaturës të militancës Partisë Demokratike. Kjo ka shumë pasojë zoti Collaku. Kjo ka pasojë jo për faktin që hipotetikisht duhet kishte marrë disa mandate më shumë Partia Demokratike siç thoni ju, por edhe për faktin që në situatën në cilën ndodhet sot Partia Demokratike, një nga momentet më të vështira në historinë e saj. Pra, ky që gabimi për mendimin tim kryesor dhe këto teoritë marrëveshjes janë totalisht jo korrekte, jo të sinqerta, ose janë të pamëndshura kur lexohen. Marrëveshja midis zotit Basha dhe Edi Ramës, kryetarit të Partisë Demokratike dhe kryeministrit, ishte një sukses politik i opozitës. Asnjë opozit. Unë ja kam thënë këtë, e ndjen ndonjëherë zotin Basha që kompleksohet nga ky presion që marrëveshja. Jo, nuk e prishi marrëveshja. Nuk e prishi marrëveshja. Madje marrëveshja ka qenë në marrëveshjet më suksesshme që ndonjëherë ndonjë opozit i ka marrë qeverisë. I ka marrë gjysmën e qeverisë në tavolinë, i ka vënë monitorim në kontrollin e procesit zgjedhor, i ka lidhur si thua duhet. Praktikisht me marrëveshjen Lulzim Basha arriti sukses të lartë politik dhe imazhi që kjo qeveri është duke rënë për gjysmë rënë tavolinë. Por çfarë ndodhi pas marrëveshjes? Mbase euforia, mbase këshilla e keqe, mbase këshilla e pa informuar. Pra, jo thash ky mozaik elementesh bën që të merret një vendim fatal për listat, i cili anulloi çdo avantazh që marrëveshja mori, që marrëveshja i dha a priori PD-s. Çfarë bëri goditja e listave? E para dha sensin se në parti nuk respektohet një sistem karriere. Që sistemi karrierës dhe sistem besimi. Pra, praktikisht çdo antar i një partie me vendimarrjen e parti funksionon si një bankë. Kapitalet e tua ti investon te banka, angazhimin dhe e di që ato nuk u mbasin. Me mënyrën se si u shpallën listat, pra pa u konsultuar forumet e partisë, kryesia, Këshilli Kombëtar, u dha sensi që të bashkëpunëtorët të afër. Në rastin tim, sikundër unë, por dhe tjerë. Deri tek antari i fundit i partisë, se shiko, këtu askush nuk është i sigurt për kontributet që bën, sepse kur të shikojnë ty që investohesh, ishte pritshmëria, dhe kjo nuk ndodh, çfarë garancie ka i antari i fundit, që vjen si zinxhir mbas. Kjo thyerje i besimit reciprok bëri që të na çarmatosen gardianët. Është e vërtetë që thotë që pretendon zot Basha, është shumë e vërtetë. Janë blerë vota, janë përdorur banda. Por ja po t'jap shembullin e një zone e cilën unë e njoh, kam prekur. Por 200.000 demokratë që nuk e mbështeten më Partinë Demokratike. T'jap shembullin e një zone të prekur nga unë. Po, por janë 200.000 demokratë që nuk e mbështeten Partinë Demokratike. Po, prandaj këtë po shpjegojmë të them. 2 vjet më parë, unë drejtova fushatën në degën e Partisë Demokratike Mat, në 2 bashki, Burrel dhe Klos. 2 vjet më parë. Kishte banda, kishte para, kishte forca qeveritare, policia me radhë, dhe ne arritëm e mundëm dhe i morëm të 2 bashkit. Një bastion gati ishte bashkia e Borrelit. 2 vjet më pas çfarë ndodhi? U thye ky kod besimi. Ata të njëjtë demokratë janë. Ata të njëjtat banda janë. Por çfarë ndodh që sot, mbas 2 vjetësh, dega e Matit, qarku Dibrës, pson humbjen më të thellë historike në historinë e Partisë Demokratike, minus 13% nga 2013. Çfarë ndodh? Sepse, dhe këtë ta them sepse një zonë që e njoh,
Dikush mund të flasë për zona tjera, sepse u thye pikërisht ky besim tek njëri tjetri. Dhe duke u thyer besimi, ne azgjesuam në mënyrë fatale gardianët e Partisë Demokratike, militantët të cilët janë zgjidhja e vetme për të bllokuar bandat që blejnë votat. Me këtë shpirt të thyrë të demokratëve, me këtë besim të thyrë të demokratëve, bandat, eurot, kanabisi bëri kërdim pastaj. Dhe prandaj them që fatkeqësia jonë ishte pikërisht procedura e nxjerrjes së momentit më të rëndësishëm politik partisë, që është lista e kandidatëve, dhe absolutisht pastaj po të hyni, po këtu hyn personalizma dhe cilësia e shumë kandidatëve. Njerëz që nuk njihnin strukturën e partisë, njerëz që shkojnë për të parë në zonë, njerëz që kishin lidhje me PD-n. Si mund shkoj të sakrifikoj militanti duke rrezikuar, edhe jetën kanë rrezikuar militantët tanë. Unë kam treguar historinë e bashkisë Borrell çfarë u bë. E mbrojtën demokratët e Borrellit, e mbrojtën fizikisht Kutin, se po dilte nga salla. Po në evident fizikisht mund kishte viktima në sallë. Dhe e mbrojtën këta militantë. Po këta militantë ku ishin sot? Sepse ti kur thyen besimin, pra kur askush nuk kupton se çfarë po ndodh, atëherë tip azgjeson ato asete mbrojtëse që ke kundër këtyre proceseve. Dhe unë them këtu ka qenë gabimi. E mira kësaj gjëje është, dhe po ta them këtë pjesë. E mira kësaj gjëje është që Zoti Basha i pari dhe të gjithë njerëzit të tjerë më të rëndësishëm mëtej e ka pranuar këtë defekt. Dhe është deklaruar në disa raste se ky që një gabim, se kjo nuk do të ndodhë më. Pastaj mund vim tek platformat që dalin sot kolektiv, por kjo është histori tjetër, prandaj përgjigjes tuaj të kësaj që më thatë ju ku ndodheni. Po, unë jam një kritik i çfarë ndodhi në PD, sidomos në këto në momentet e listave, momentin zgjedhor. Kam qenë një mbështetës Lulzim Bashës, si ditën e dytë të zhbërgjuar partie, një dëshmitar se sa aktiv kam qenë dhe këtë e pranoj, nuk është, por jam kritik se si Zoti Basha menaxhoi këtë moment zgjedhor. Absolutisht sot jam sërish në krah të Zotit Basha për ta ndihmuar dhe për të dëshmuar se ato gabime të deklaruara nga ana tij do të korrigjohen dhe ne sot do të rindërtojmë një klim të re besimi brenda Partisë Demokratike, pa të cilën as Basha, as një nga ne, as platformat, absolutisht askush nuk mund të ringrej më Partinë Demokratike. Pra çfarë duhet të rifitojmë është klima e besimit tek njëri tjetri. Klima se çdo kush që kontribon, kontributi duhet të njihet. Se duhet të njihet hapur, drejt, se nuk mund të bëjmë hile me njëri tjetrit, se duhet të kontribojmë pastër, të investojmë pastër tek ajo që është shtëpia jonë e përbashkët, Partia Demokratike. Pa të cilën sa do të thyem mure, xhama apo çati, të gjithë jemi në rrugë. Prandaj ky është pozicioni im edhe në raport me Zotin Basha, por edhe raport me këta platformës. Pra jam kritik çfarë ndodhi, për sa të kem mundësi do të ushtroj presion që këto të korrigjohen, por absolutisht jo duke shkatruar PD-n, jo duke personalizuar betejën, por duke i besuar. Po unë jam një njerëzit që e kam kritikuar në sy Lulzim Bashën dhe jam një njerëzit sot i besoj se ka një vullnet për ta korrigjuar. Mbas një kohe, nuk e di sa kohësh, mund vinë në studio të them që Alen, besimi im nuk verifikua. Mund të ndodhi, shpresoj që jo. Por absolutisht nuk kam asnjë element që të shkoj drejt kësaj. Pra, unë mendoj që si unë dhe shumica e demokratëve ja kanë ridhënë dhe njëherë besimin Lulzim Bashës, duhet të ushtrojnë presionin që gabimet të korrigjohen dhe megjithatë të shmanget çdo mënyrë që këto të ripërsëriten. Pastaj pjesë të tjera, lëra pushteti, lëra karrigesh, janë histori që janë të hapura, nuk ka gjë të zakonshme, por është krejt një logjik normale. Për qenë korrekt dhe fair, unë dua të ndjekim se çka thënë sot zoti Boda, figurë e rëndësishme e Partisë Demokratike, më shumë se një dekadë sekretari i përgjithshëm, i cili ka rreshtuar disa pika në lidhje me vijimësinë e Partisë Demokratike dhe një unifikimi sipas tij, po përmes kushteve në thonjza që vendos lëvizja për ringritjen e Partisë Demokratike. Përbën kushtin e parë të domosdoshëm për të pretenduar një ringritje dhe një rigjallërim të aktivitetit politik të Partisë Demokratike. Unë mendoj që vetë kryetarit i intereson një proces i tillë, si japi parë për të kërkuar dhe për tentuar rifitimin e kredibilitetit, të bjerur poshtë për shkak të farsës 22 korrikut. Qëllimi i kësaj lëvizje nuk është të gjejë konsensus midis nesh, drejtuesve aktual të Partisë Demokratike, kryetarit të Partisë Demokratike. Ka një qëllim shumë më të gjerë se kaq. Të bashkojmë gjithë Partinë Demokratike përmes një procesi analize të thellë, jo të orientuar dhe të diktuar, por ashtu siç e mendojnë demokratët. Dhe përmes kësaj analize pastaj të ftojmë për të rindërtuar të gjitha organet drejtuese nga seksioni deri në nivelin më të lartë me një frym të tillë, pra, me devizën e bashkimit përmes zgjedhjeve. Ne nuk shohim rrugë tjetër të bashkimit të Partisë Demokratike. Sigurisht që ne nuk jemi të zyrtarizuar për shkak të një organizimi juridik. Ne jemi lëvizje brenda Partisë Demokratike, sigurisht që
do t'ju adresohet dhe do t'i paraqitet edhe Partisë Demokratike si kërkesë, megjithëse kjo është një kërkesë publike dhe një platformë publike. Pas kësaj sigurisht që do të shkojmë për të takuar demokratët anë mbanë Shqipërisë, për të nxjerrë ata nga pasiviteti dhe për t'i bërë ata pjesë të një çështje të madhe të Partisë Demokratike, ajo e riorganizimit dhe konsolidimit të Partisë Demokratike. Pra do të jetë një platformë që do të debatohet në strukturat e Partisë Demokratike. Nuk kërkojmë as fraksion dhe as përfaqësime të cilësuara. Kërkojmë që demokratët vetë ne të jemi pjesë të barabartë si çdo antar i Partisë Demokratike me të drejtën për të votuar dhe për tu votuar. Dhe pastaj do të jetë vota e demokratëve që do të kompozojë atë drejtim që meritojnë vetë ata. Rruga që mund sugjerohet dhe që shpesh e kemi dëgjuar, ajo e ndarjes apo të themi e ndarjes së posteve apo të trekjes së pjesëve të kësaj lëvizje për të pasur organ drejtuese të Partisë Demokratike, mendoj që është e dëmshme dhe nuk i shërben as ringritjes së kredibilitetit të kryetarit të Partisë Demokratike, që tashmë është dëmtuar rënd edhe për shkak të zgjedhjeve, veç veprimeve që kanë të bëjnë me periudhën zgjedhore dhe periudhën parazgjedhore, marrëveshjen e tjera, edhe me farsën elektorale të 22 korrikut. Në cilat pika bini dakord me zotin Bode dhe në cilat jo? Alen, kishte kohë që përflitej bërja publike një platforme nga një pjesë kolegëve tanë. Sigurisht prisja diçka, një dokument më cilësor. Sepse mendoj që aty ka njerëz që mund të kishin përgatitur diçka më cilësore. Megjithatë, edhe një tërheqje e grupimit, do të duket sikur më shumë shtrindorën se sa vënë me shpatulla pas murit kryetarit. Le ta komentoj pak. E kam parë njohur publikisht atë që ka dalë. Kritika ime është, po është kritikë personale. Kritika ime është që ty ndjej shumë nota emotive, emocionale. Pa tjetër, nervozizmi ka shi personalisht Lulzim Bashës, dikujt antipatia historike ka shi Bashës. Janë çështje dakord, mund të jenë reale tek secili individ, por që kjo të përkthehet në një platformë politike ja humbet seriozitetin. Fakti që gjithë fajin e ka Basha si gjithë fajin e ka Saliu, janë bindje, por nuk është dokument, nuk është element platformë, vërejtja e parë, që ka mund pak. E dyta që mendoj dokumenti ka një dozë predikuese të tepruar. Duam rrënjitjen e partisë, bashkimin e partisë, dakord, tu s'ka asgjë të re. Interesante do të ishin temat, propozimet konkrete për të cilat procedojnë. Konkrete është për me zgjedhjes. Dhe propozimet konkrete i shikoj thelbi tyre është përpjekja për të propozuar një formulë garantiste. Zoti Bode në këtë koment ka thënë që nuk kërkojmë kuota përfaqësimi. Por po të lexoni dokumentin, kërkohet as më shumë dhe as më pak pikërisht kjo. Kërkohet një formulë garancie në komisione, në komisionet e zgjedhurve, në komisionet e votimit, të një pale. Tani, një sekond pala. Që ta kuptojmë edhe pra një lloj fraksionin thonë za brenda Partisë Demokratike. Pikërisht, pra nuk e thot fraksion, por një pale. Tani, le të shikojmë kush është pala. Zotrinjt janë kritik të Lulzim Bashës për çfarë ndodhi në Partinë Demokratike. Edhe unë jam kritik i Lulzim Bashës për çfarë ndodhi në Partinë Demokratike. Kjo nuk më bën palë me atë listë. Dhe pretendimi i një grupi, disa i njoh, disa i kam shumë miq, disa kanë shumë kontribute, disa nuk i njoh fare, po nuk i paragjykoj. Pra 50 veta nuk mund të shpallen palë në mënyrë mes së ditës në Partinë Demokratike, sepse duke luajtur, duke bërë një lojë shumë personale dhe ka element për ta parë si të motivuar personalisht, këta në një farë mënyre asgjësojnë çdo mundësi për një kritik të ngjashme, por alternative me të tyre. Pra, unë sapo jo thash, ne e hapëm mbase pa e ditur, e hapëm me një zhgullm të madh kritiktimi ka shi një miku dhe kryetari i partisë zoti Basha. Por mua nuk më lidh, nuk e kam refuzuar ecjen e zhvillimit e kritikës në këtë formë, në këtë model. Sepse siç u thash, thelbi, në rast se mbahet thelbi i kësaj kërkese është një formulë përpjekje për të garantuar një formulë garancie për mendimin, siç thon ta, kritik apo ndryshe. Dhe këtu unë jam dakord. Por shikoni çfarë historisë hidhura, sa i hidhur ndonjëherë shakat hidhura si Alijeta. S'po përmend emra, por brenda asaj liste ka ndër persekutorët historik dhe të rregullt të çdo mendimi kritik ndryshe në Partinë Demokratike, në historinë e Partisë Demokratike.
s'po përmendem, mos më fut sepse hym në personalizma mbase mund ta bëj kur të jem përballë me ta. Në atë listë, po e them edhe një herë. Ka ndër persekutorët sistematik të çdo mendimi ndryshe në PD. Në kohra të ndryshme ku çdo guxonte që propozonte një mendim alternativ apo ndryshe, nga disa njerëz në atë listë shpalli armik, tradhtari, shitur andaj këtë merr. Sa ka hidhur Albanieta. Sot janë po këto njerëz që kërkojnë garanci për mendimin ndryshe. Nga eksperienca dhe po ju a them, jo vetëm Polo, nga eksperienca jo vetëm, por edhe të tjerë, dhe grupet e tjera, por pra po ju a them, e vërteta duhet jetë dhe mendimi kritik duhet ketë garanci, pavarësisht humbet apo nuk humbet kulturën. Dhe unë po ju a them sot që po, mendimi kritik PD duhet të garantohet. Këta njerëz nuk janë tradhtar të PD-s. Këta njerëz lëvizin sot, këta njerëz kanë një mal kritika për të mbatur në shpinë, këta njerëz do ta fillojnë me një mëfal të madhe, sepse kur e kanë drejtuar Partinë Demokratike në kohë të ndryshme, në momente ndryshme, ka dandisur Partinë Demokratike në momente ndryshme në një sekt, ku përjashtoi kushdo sënonte ose pushtetin e një individi poshtë të dytit, të tretit, apo dhe kush guxon të hapte gojën. Këta njerëz kanë qenë. Këta njerëz kanë qenë. Mos po ndodhe njëjta gjë. Jeta është e hidhur, jo, prandaj po them, nuk do të ndodhë njëjta gjë. Nuk do të ndodhë njëjta gjë, ama këta njerëz duhet ta kuptojnë se sikundër atëre kur ndërsenin çdo kënd që të linçohej çdo kush, thoshte diçka një mendim ndryshe, sot dhe këta njerëz duhet garantojnë, duhet të respektojnë kontributet e tyre, duhet të respektojnë mendimet e tyre, duhet të garantohet çdo lloj propozimi alternativ Partinë Demokratike. Kjo bëhet absolutisht duke thënë vërtetat në sy njëri tjetrit, duke ulur dhe duke i ndryshuar gjërat në ato që janë libri i rregullave të shtëpisë, statuti i partisë. Kurse këto lojrat që më garanto 2 vende këtu, që pastaj unë të hesh kritikën atje, ky është pazar, kjo është histori kolltujesh, kjo nuk është histori as reformimi, as ringritje, as konsolidimi i PD-s. Prandaj le të themi gjërat në sy, pranojmë se cili defektet, gabimet dhe hajt të bëjmë më të mirën. Alternativë tjetër nuk ka. Loja me hile brenda partisë duhet të mbyllet, duhet të ndalojë, sepse ka për të rënë çatia dhe pora çatia do të jemi të gjithë brenda. Qoftë ata fituesit e këtyre betejave, qoftë humbësit e këtyre betejave. Prandaj un jam patjetër, ju thash, pavarësisht komenteve që ndroj. Çfarë nuk kuptoni me të bie çatia? Kemi 20 minuta që po flasim për opozitën dhe Partinë Demokratike. Dashur pa dashur kuptohet që problemet dhe problematikat janë këto që ne parashtruam, janë dhe shumë të tjera. Po çfarë nuk kuptoni me bie çatia? Kur ti godet trungun non stop në gjitha palët, kushdo mërzitet merr një spatë ja fut një të rënd trungut, patjetër ti bie çatia më herë, sa do e fortë, sa do mban. Do bie më çatia. Do bie çatia duke luftuar, duke patur armikun kryesor brenda shtëpisë, patjetër kundërshtari do të bëj copë, edhe se kemi zgjedhjet, ti do të vinë. Dhe sidomos në këtë situatë. Patjetër që bie çatia, nuk është. Pra, e mban një vullnet i fort në këmbë, e mban shpirtin demokratëve, por secili që ka një dorë, kap një gurë dhe qelloj, bie më çatia. Por nuk ka të shpëtuar mbasi të bie çatia, as ata që kritikojnë, as ata që mbrojnë. Prandaj ne duhet të shkojmë drejt një diskutimi të hapur, mbas kaq vitesh kemi bërë gabime, kemi bërë hile kundër njëri tjetrit, dikur ka fituar një palë diku tjetër, është koha për të ndalur këto. Është koha për të thënë më falni për kush ka gabuar, sa ka gabuar, dhe këtu zotërin kanë shumë për të kërkuar falje, por absolutisht dhe këta zotëri janë kontribues në parti, kanë një histori në parti, absolutisht dhe me gjithë kritikat që unë kam, kanë çfarë t'i thonë ende partisë, kanë çfarë t'japin partisë, pra le ta bëjmë pa hile në njëri tjetrit, sepse në rast se këtu veprojmë secili për të ruajtur në funksion të kulturës vet, rrezikojmë tek ajo çatia që tashun do të ishte skenari më i keq. Zoti Collaku, do të ndalemi ndoshta në ditët, javët, muajt, vimet, flasim për Partinë Demokratike dhe zhvillimet e brendshme, dua t'ju marr një opinion për një nga çështjet që ka trazuar së tepërmi politikën në vend. Deklarata e ambasadorit amerikan Donald Lewis, i cili duke u referuar një raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, pasi e konsideroi Shqipërinë qendër të aktivitetit krimit organizuar, deklaroi se janë 4 klane kryesore të cilat kontrollojnë 20 familje kriminale në vend. Sot ka patur dhe një tjetër reagim të një zyrtari të lartë dhe të ri të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili hapur i shpallte luftë qeverisjeve të korruptuara të Ballkanit. Ndalemi tek deklarata e ambasadorit Lu, pse pikërisht në këtë kohë dhe a është një koordinim dhe deklarata e sotme, pra një linje Washingtonit me administratën Trump? Patjetër që tani sekondë këtë fund, patjetër që është një linjë përcaktuar e Shtetit Bashkuar të Amerikës, po doni po edhe administratës së re Trump,
për ta prerë përfundimisht me shpatmë të nyen gordianet, krimit, korrupsionit dhe qeverisjeve, më falni, hibride, siç është tipike kjo jona, tipike. Në kaq futën në manualet qeverisje hibride janë pikërisht këto që qeverisin në vendin tonë në Shqipëri. Mes krimit, bandave, ekonomisë informale, oligarkëve të ekonomisë, grupeve kriminale, të përzgjedhurve politik, këto janë qeverisit hibride. Miçel thoni ju tek pikërisht tek fjalia qeveri hibride në kupton Shqipërinë. Tipologjikisht është Shqipëria një qeverisje hibride, modelit hibrid. Tipologjikisht. Dhe goditja ashpër e Ves Miçel sot është shenjë e qartë, e fortë, se Amerikanët janë dorëzuar nga mënyrja e zgjidhjes së kësaj nyje me durim, hiqin nyje këtu, nxjidhin nyje atje. Kanë zgjedhur të godasin me shpatë. Nyja gordiane e Ballkanit do goditet me shpatë. Dhe ky vendim ka përcaktuar, siç më thatë, edhe fjalën e ashpër të ambasadorit amerikan Lu, e cila duhet përshëndetur dhe absolutisht është realiste. Pse ka vonë? Po, sepse ky vendim, pra ky durim është sosur. Pra u përpoqen në 4 vjet ta zgjidhin me forma të buta të tjera. Ose është një sinjal i ri për qeverinë tani që kryeministri e ka timonin e vetëm. Është një alarm. Unë mendoj që në rast se ka një minimum inteligjence në qeveri, ky është një alarm, ky është një paralajmërim shumë i mirë për shqiptarët, shumë i rrezikshëm për qeverinë. Absolutisht. Se kur del tjetrit thot nga Washingtoni. Deklaroi, përmendi me emra në fakt ambasadori Lu edhe për deputetët cilët i kapte ligji dekriminalizimit dhe nuk u rikandiduan më nga kryeministri Rama. Mos është një sinjal për t'i paraprirë një zhvillimit më vonshëm ku qeveria të shpall luftë, siç edhe sot deklaroi zoti Balla që në ditët në vijim do të ketë një goditje të ashpër të krimit në vend. Kjo është përpjekje e shëmtuar, e dobët, komike, e përvejsuesve dhe një qeverie jo të rënë në rrjet, po të lidhur në rrjet, për të thënë që shiko se ne jemi të lagur deri këtu, po shpëtojmë këtë pikën si përhundës. E kanë absolutisht kot, po ta them, pavarësisht që amerikanët në Shqipëri, atyre vite kanë zgjedhur një qasje tjetër, pra janë përpjekur ta zgjidhin situatën kriminale në vend në bashkëpunim me qeverinë, me këtë qeveri, po. Ka pasur momente kanë mbështetur, e kanë favorizuar, janë përpjekur të bashkëpunojnë. Bindja atyre sot është, por ndërkohë kanë punuar. Këta në rast se s'kanë kuptuar qeveritarët, në rast se s'kanë kuptuar që amerikanët këtu pavarësisht se u silleshin mirë, dashur, ëmbël, po absolutisht dokumentonin gjithçka, janë treguar naiv. Amerikanët ndërkohë kanë dokumentuar të plot skemën kriminale politike në Shqipëri. Të plot me lista emrash, me vendodhje llogarish bankare, me grupe kriminale, me adresat, me ku mbajnë arsenalin e drograve, absolutisht e kanë të zbardhur situatën. Dhe fakti që vendosën të godasin tani më jo duke zgjidhur nyjen, por duke kputur nyjen me shpatë, tregon që kanë humbur çdo lloj shprese se këta njerëz mund ta zgjidhin situatën duke reformuar nga brenda, pra duke luftuar nga brenda krimit. Këta nuk e luftojnë vetëm nga brenda krimit, sepse këta janë produkt dhe janë pengi krimit. Zgjedhja e fundit mund të ketë qenë prova e radhës, jo e vetmja, që nuk shkëputen dot. Jo thash, ne folëm më parë për bandat, praktikisht votën e kësaj shumice garantuan bandat. Tjetër gjë që ne nuk mundëm ti ballafaqojmë, të luftojmë, atë është një bisedë tjetër. Por patjetër bandat kontrollojnë zgjedhjet e deputetëve, nuk kanë futur vetë, kanë futur familjarë tyre, vajza, nipa, njerëz të afërt biznesit, kontrollojnë qeverinë, pra kontrollojnë këtë shtet dhe këtë qeverisje hibride. Amerikanët ju ka ardhur majt hundës me sa duket dhe kanë vendosur ta presin. Pse? Sepse po e thot, dhe këtu po e citoj dhe deklaratën e Ves Miçel sot. Korrupsioni në çdo shtet në tranzicion, thot, mbetet një problem i sigurisë son kombëtare, i sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo e vendeve tona. Pra korrupsioni në Shqipëri, krimi në Shqipëri cënon sigurinë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse në këtë studio kemi thënë disa herë, disa herë kemi diskutuar bashkë. Pra e cënon se korrupsioni hap kanalet e parave, korrupsioni hap kanalet e aktivitete kriminale dhe të drogës dhe trafikut ndërkombëtar të drogës. Dhe mbrapa këtyre shumave të mëdhaja parash nuk janë bandit lokal. To janë kërkojnë rrjete ndërkombëtare krimi.
dhe mbrapa rrjeteve ndërkombëtare të krimit, ta kam thënë në studio dhe i mbeten, është terrorizmi. Financimi më i mirë i terrorizmit është pastrimi i parave, një ndër burimet e financimit të terrorizmit të botë është pastrimi i parave dhe trafiku i drograve. Dhe të dyja po ndodhin në Shqipëri, dhe prandaj thot ndihmë sekretari i shtetit, është çështje e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, imagjinoni sa e rëndë është situata. Dhe prandaj imagjinoni se çfarë tmerri do ndodhi në ditët muaj që vijnë. Me interpretimin që i bëni ju, realisht duket sigurisht. Me interpretimin që i bëni ju. Referohemi në tekstit, s'ka asgjë. Pra, do të shikojmë çfarë pritet në vazhdim. Unë mendoj që do të ketë goditje me shpatë të lidhjes të rrugëve të krimit. Mund ta bëjë reforma ndrejtësi, këto janë investuar. Sigurisht mund të jetë një element. Mund të jetë një element që do përdoret në reforma ndrejtësi, patjetër. Por sikundër shikoni edhe në parlament në seancën e fundit, pam që me reformën drejtësi, me organizmat e reformës drejtësi, po fillon të ketë probleme qeveria Rama, i cili deri dje betoi, përbetoi. Shikoni çfarë ndodhi në parlament. U munduan t'ja krijon një vështirësi. Të shohim se shkurtoi që shkurtuan, po, teknikë është. Përpjekje për ta mbajtur në kontroll. Patjetër, për ta vështirësuar. Pra, në reformën drejtësi mund të jetë një ndër rrugët, patjetër, dhe cila ka vëmendje amerikane, ka investim amerikan, dhe duhet më shumë dhe ne si opinion publik duhet jemi të vëmendshëm, të mos pengohet. Por nuk është e vetme reforma drejtësi. Amerikanët dinë të zgjidhen dhe në forma të ndryshme. Për të shkuar në ekstremin e skenareve, po ja thot ish kryeministri Berisha skenari i Norvegës. Shikoni, lexoni historinë e Norvegës, Panamas. Absolutisht. Panamaja e Norvegës me Shqipërinë. Një mbështetje, hipermbështetje amerikane, që abuzohet pastaj nga ai individi, që fillon kthehet kundër interesave amerikane dhe përfundon që merren me Marinsa dhe bën burg përjetshëm në Shtetet Bashkuara. Ndaj kujt kishte kryer një krim të cënimit të sigurisë kombëtare. Kështu që çdo gjë ndodh. Unë nuk mendoj mbase që do të jemi dëshmitarë të këtyre historive këtu, sepse mendoj që e para këta nuk janë aq të çmendur deri në vetazjesim, por sepse mund të ketë mekanizma të tjera të cilët e do ta kontrollojnë. Por në raste të tëra dështojnë, siguria e shtetet kombëtare të SBA-s ta harroni. Ka qindra forma e cila sigurohet. Dhe këtu bëhet fjalë për siguritë të SBA-s, nuk bëhet më fjalë për siguritë e një aleati, Shqipërisë, vendit tonë. Bëhet fjalë, Mitchell ka thënë, korrupsioni dhe qeveritë hibride në këto vende cënojnë sigurinë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe për të garantuar sigurinë kombëtare, amerikanët kanë treguar që do të përdorin diplomacinë, këshillat, projektet, por dhe marinsat. Po tek qeveria nuk keni besim se e lufton krimin organizuar dhe bandat? Tani qeveria, ty ka njerëz që janë rastisht në qeveri. Si njeh njëri, besoj që s'ka në lidhje edhe as. Por ka dhe njerëz që janë absolutisht përkthimi tipik i kësaj që do thotë qeverisja hibride. Dhe po ta vini re këtyre njerëzve, Edi Rama u ka lënë gati pra qeveria është e përbërë nga kryeministri, nga dy ministra që kanë nga një qeverinë vete, që janë miqtë e Ramës, dhe ata janë pjesa e trafikut, e lëvizjes së kryeministrit, dhe nga disa anonim tjerë që s'prishin punë për shesh me qumë shansë, ishte lëre të se për shesh bëhen. Pra, kjo është ndar qeveria. Unë mendoj që po të akuzojmë këta njerëz të tjerë që kanë futur sote, s'ka në i peshe, janë bërë ministra, e ka partisë e ministra, por nuk kanë asnjë lloj lidhje as një peshe, pra tu do të ishin padrejtonim qeveria. Por po, segmente në martesë me krimin në qeveri, të cilat janë në një farë mënyrë dhe evidentueshëm, do të jenë pjesë e goditjes forte të reformave në rastin drejtësi, por dhe e ndërhyrjeve amerikane. Do të ketë deklarime dhe qëndrime të tjera nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju thash, edhe reja është që amerikanët kanë vendosur jo më ta zgjidhin yjen, por ta presin me shpatë. Dhe ky është një lajm shumë i mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Unë falenderoj, ne si gjithmonë të në studio. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të nderuar miq, ishin në studio me zotin Kreshnik Collaku, kreu i departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike. Ishte kjo intervista e mbrëmjes, ritransmetimet në orën 22 dhe në mesnatë, ndërkohë bashkë do të rishihemi nesër në orën 20 deri atëherë mirupafshim.